Na kemi mendu me bo një recet me rrush, të cilën muj me shfrytzu njëjtë për shkak që rrushi nuk ka fara, me bo edhe si në formë të reçelit, po edhe me bo lëng ose sirop. Më varet sa i qesim ujë, qashtu edhe mujna me nxjerr çka po dojmë. Që i qesim ujë ma shumë, mund ta përdorim si lëng. Mund ta përdorim si lëng, po që qesim ma pak ujë, muj me bo edhe në formë të reçelit. Tash çka kemi me përdor, pse e kemi shtu kanellën, është me pak me neutralizu atë sasinë e lartë sheqerit që ka, me ndihmu kanella që edhe ata persona që janë diabetik me mujtë me, me okay. pi lëngën. Lëvoren e limonit për arsye se gjatë zirjes na humb pak vitamina C, edhe për shije edhe për me rrit pak, okay. edhe bioflavonoidet që i ka, edhe karanfilin për antimikotik, për me jap shije edhe për me e rujt. Kështu që pa hup kohën, apo vazhdojmë me procedurën. Okej, okay, domethonë, merren kokrat e rrushit, ndahen kokër për kokër. Kokrat e rrushit i dojmë prej kokër. Shkoj kokra rrushit.